E dini si quhet ky vend? Vushtri. Është një qytet në periferi të Mitrovicës. Ne na solli në këto anë një vajzë e çuditshme, tipike artiste si kjo që do t'ju prezantojmë tani. Unë jam Dona Ibishi, jam 24 vjetë dhe vi nga Vushtria. Studioj në Prishtinë në Akademinë e Arteve, drejtimi pikturë. Me knu edhe me pikturu më do këtë vetëm jam mënyrë për me shpreh veten. Mirem edhe me muzikë, kam një band, gjithë jo marrë me pikturë, po edhe me këndim, dyjat bashkë. Është vetëm jam mënyrë ku me shpreh veten mas mire, i du macat shumë. Dhe si kom qenë e vogël, kom pas shoqninë dhe dashninë e tyne, kanë karakteret ndryshme, përdori shumë gjyra për me shprej karakterin e tyne. Dhe me thonë, anoj ma shumë ka ekspresionizme. Kom ardhë me pas një eksperiencë të re, mu knaq, edhe me shprej që kom arrit diçka. She told me not to step on the grass. Dress, but now she sleeps with one eye open. And that's the price she paid. I took a knife and cut out her eye. I took it home and watched her withering die. Well, she's lucky that I didn't let her smile, but now she sleeps with one eye open. Oh, and that's the price she paid. I said, hey, girl with one eye, get your filthy fingers out of my pie. I said, girl with one eye, get your filthy fingers out of my pie. Hey, girl with one eye, get your filthy fingers out of my pie. Hey, girl with one eye, I'll cut your little heart out, 'cause you made me cry. Gadole ti gadole. Më fal, ta bëj një pyetje, mos ke marrë pjesë edhe herave tjera në Voice? Po. O zot, çfarë memorie. Çfarë nën ti më burrësh? Ti për mua je artiste në të tërën, jo vetëm në këndim. Ti rresaton artistlëk nga çdo pori joti. Më pëlqeu tepër ajo e fillimi unplugged, vetëm gitarë dhe zë, si fik më kem rrit në zemër, drejt për drejt. Po, ashtu, si që bën ti. Tash mirë, jo, sepse trinitrinën e futa gjatë interpretimit. Sa kam numër ambulancë. Që? Po, se unë vuaj pak nga sindroma e Stendalit, nga që dashuroj artin dhe duhet ambulancat je për jashtë. Dhe unë do ta dashuroja iden që të kisha një artiste e përsëri si ty në skuadrën time, emrin rreth parë, më fal, ne u harruam. Dona Ibishi. Dona, e gëzofsh Dona, unë të dua Dona. Me ty diçka? Po pajtona me krejt qafe. Krejt qafe është e vërtet, po po krejt në rregull. Po e le një aspekt rëndësishëm e jashtë për mua, mendoj, i kishte probleme në frazim. E di, por nuk ndigjoj ke disa fraza. Fare nuk merrem me to. Edhe ajo ndodhi shpesh, po nuk merresh, po a mundesh Nëse i referohemi shkallës vështirësisë, që ka kjo? E ka. Atëherë, qoftë intonativisht, qoftë ritmikisht, qoftë intervalet e vështira, pozicioni vokale shumë i vështirë. E vërtetë është, po mua më duk, qëre, mos më kesh këto, shumë ke e mirë. Edhe cilës pjesë referohesh ti? Sa kine me disa frazimeve që nuk ishin butonin të lutem. Folbre, a jeti? Unë jam
Atëherë, na thojmë sa fjalë aq të mira. Unë do ta fillosha këtë bashkëbisedimin tim me ty, që ke bën shumë mirë që je rikthy në Voice, sepse thonë që Zoti i don durimtarët dhe i durumi i fitumi. Ti u ktheve, nuk hoqe dorë dhe ja e morre shpërblimin. Tash për sa i përket anës teknike, jam shumë dakord me ju, është shumë e vështirë që të këndosh i mbuluar ose më saktë i shoqëruar vetëm nga një instrument, këtë rast kitarra ose me piano herë tjera. Dhe normalisht defektet bin më shpejt në sy. Në momentin që unë jam kthy, që kisha shtyp butonin, kam pa që po komunikohesha me kitarristin ose më saktë po kërkoje mbrojtja dhe edhe mbështetjen e Denisit. Pastaj, momentin që u fut bateria dhe ritmi, ti ke shpërthy dhe klithma jote ka qenë klithma, dhe më thënë pjesa vokale, për mu shumë super. Besoj e ke pas një plan para se më artu, Shiki që shë para të ri. Pas planin, po se kom imaginu. Mirë, po shkoj me ty. Po se po tu. Nisë jo. A mërë punë me i që kjo të dy? Jo, se kam të kuqe. A të kisha unë të dashur pa e shqipshe ti. Bus kuqin, shumë rime. Ti duke shfik si Rosario Dawson. Po fix. Je një kopje e Rosario Dawson. E donat janë vajza shumë talentuara, kjo e provoj. Kështu që shumë urime. Faleminderit. Edhe besoj se janë lumtur edhe matët në shtëpi, apo jo? Si ma more donën Sidi. Si ma more. Ma more kalan nga brënda Sidi. E dona bën pjesë nga ato vokalet sa të brishta aq edhe shpërthyese. Nëse mund thirrja sa do pak hije ngjashmërie me Bjork ndoshta. Megjithatë nuk e njoh eksaktësisht atë natyrën e saj normal emocionale e cila do të shpërfaqet pastaj nëpërmjet vokalit të saj. Por them që ka një farë inteligjencë dhe filli shumë veçantë që do t'i japi një gurë tjetër mozaikut të ekipit tim.